Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshëm, të mëshiruesit, të falenderojmë Allahun Zotin, krijuesin e botrave. Mirësi dhe bekimet e tij qofshin mbi dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Allahut i lutem me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta të na dhurojë dije të dobishme, të na mundsoj vepra të mira, e sa të jemi gjallë na furnizoj me furnizim të pastër dhe halal. O Allah, o Zot, na njeh me të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës, mbasi ta njohim dhe na njeh me të kotën dhe na largo prej saj mbasi ta njohim. Inshallah taala pa fillojmë me pyetjet të cilat kanë ardhur, por nëse ndonjëherë për vëllezër ka pyetje, mund ta bëj direkt me një kusht. Nuk lejohet ndërtimi i pyetjes mbi një pyetje tjetër. Thot, kemi parë një njoftim, thot, ekskluzivisht në Shqipëri e vetmja markë në botë me patent manikyr halal, e tjerë deri në fund. Në Shqipëri ka një institucion prej më të mirëve që ekziston në certifikimin halal ose halal, që është koordinimi që ka lidhje hoxhallarëve me një nga kompanitë e njohura të certifikimit këtu në Shqipëri. Kështu që kur dikush certifikon apo pretendon se ka halal, duhet patjetër të ketë certifikim. E para gjë, kjo është e para. E dyta, edhe nëse do të ishte i depërtueshëm ky manikyr, a lejohet apo nuk lejohet? Kjo është meseleja e dytë. Pra nëse do thejë që vendosja e manikyrit është haram, s'ka lidhje më depërton apo nuk depërton. Depërtimi flitet a është i sakt namazi apo nuk është i sakt namazi. Depërtimi. Ama nuk ndryshon ligjin. Kështu që ne kemi këtu dy çështje. Çështja e parë, sa është halal me të vërtetë, dhe sa është i depërtueshëm me të vërtetë siç pretendohet në reklamën në fjalë. Dhe për këtë duhet certifikim, duhet autoriteti të flasë për këtë punë. Dhe e dyta gjë, edhe nëse do të ishte, a lejohet faktikisht në Islam? Kështu që këto janë dy gjëra për të cilat asnjëherë nuk kemi ngrohur dhe nuk kemi qenë të qetë rreth kësaj tematike. Pra nuk është problemi i kësaj gjës, depërton ujë apo jo. Lëndët aty kanë ndyrë deri apo jo. Nuk është vetëm kaq problemi i gjës. Ka edhe problem tjetër brenda gjëja, që është a lejohen kjo gjëja apo nuk lejohet. Pastaj mbi shtoj do të lejohej nëse lejohet. I bjerë që femra muslimanët i lej thojt e saj, si thoj macje. Dhe me këto thoja do të katuj, do të rrisi fëmijët, do të jetë një nënë shembullore, e tjerë prej problematikave që ka kjo çështje. Nëse kthejmë një borxh, por e kthejmë në valutë, a duhet llogaritur me çmimin e blerjes apo me çmimin e shitjes? Apo mjafton që të konvertohen dhe dalin aq sa na ka dhënë personi borxh? Kur kthehet borxhi, duhet kthehet me valutën që është marrë. Përveç se nëse valuta del jashtë tregut ose kalon në ekstrem të zhvlerësimit. Përndryshe, e ke marrë dollar, duhet ta kthesh dollar. E ke marrë euro, duhet ta kthesh euro. E ke marrë me lekë shqiptare, duhet ta kthesh me lekë shqiptare. Po ka lujt për shembull, është normale. Kjo është gjë e parashikueshme, luajtja e valutës është gjë e parashikueshme. Po ashtu siç edhe mund të hipi. Është më në rregullit. Përveç se nëse valuta zhvlerësohet, ka qenë treg, le të themi marka gjermane, unë kam marrë me marka gjermane, po s'ka më marka gjermane në treg. Atëherë themi në këtë rast, sa ka qenë marka gjermane atë ditë, kaq, i jepet kaq euro. Ose nëse nënzhvlerësohet në ekstrem, që do thotë bie shumë vlera, në ekstrem pra që humb krejtësisht vlera e gjës, atëherë përndryshe, nëse ka lohatje të vogla,
dhe të lehta nuk merret konsiderat. Pra borxhi duhet kthyer ashtu siç është marrë. Kemi thonë që s'ka pyetje mbi pyetjet. Habib, euro atëherë ka qenë 1400, euro tani ka shkuar me 900. Allah e letësoft. Shif si është puna. I 1400 me 900 është vlerësimi i madh. Mendoj unë. Pra deri ke 10%, 20%, ekstremi 25% është hahet. Kaloi 25-shën, 30, 35, 40, atëherë quhet dëm i madh edhe merret konsiderat origjina. Mallrat e tregtisë për dhënien e zakatit, a duhet arrin vlerën e nisabit apo mjafton të kesh shpresuar vlerën e nisabit me pasuritë e tjera dhe në këtë rast jep dhe për mallin. Pse duhen përzi gjonat? Zakati në mallat e tregtisë është gjë në vete. Ti mund të kesh shtëpi, mund të kesh makinë, mund të kesh ku dëgjon çfarë mund të kesh, s'ka lidhje fare. Dhe ke i dyqan market. Këtu shifet meseleja. Sa ke kesh në kryt vitit dhe sa ke mall. Nëse keshi dhe malli plotësojnë nisabin, duhet dhënë zakati. Për keshin kesh, për mallin mall. A ka tolerancë? Ka tolerancë. Mund ta japsh edhe për mallin kesh, po edhe për keshin mall, siç është më e dobishmja për tregtarin në këtë rast. Pse ne gjithmonë çështjet e zakatit themi çfarë është më e dobishme për fukarajin, përveç se në këtë rast themi çfarë është më e dobishme për tregtarin? Themi në këtë rast çfarë është më e dobishme për tregtarin, sepse bëhet fjalë për të mbajtur një biznes. Dhe nganjëherë dhënia e keshit mund ta dëmtojë shumë biznesin, ose dhënia e mallit mund ta dëmtojë shumë. Atë shihet çfarë është më shumë në interes të kujt tregtarit. Atë e jep në mall, edhe pse ka keshin, apo mund ta japi kesh ose para, edhe pse mund të ketë mall. Sepse një mall i duhet atij për shembull. Ose një klas malli i duhet patjetër e kështu me radhë. Kjo është një nga arsyet dhe një nga arsyet është se ka pas diskutim për këtë temë në lidhje me mallrat e tregtisë dhe zakatin në mallrat e tregtisë. Mirëmëngjes, pra pyetja ka ardhur mëngjes më sa duket. A ke ndonjë këshill prej teje si ta largoj tim shoq nga alkooli se na është bërë shumë problem? Sillen në xhami. Hajde me gjithë borën, thuj, të shkojmë për xhumë të falmi, ti lutemi Zotit. Rruga më e mirë është me prunë në xhami, s'ka, më i bë dua Zotit dhe më prunë në xhami. Po i erdhi besimi, po besojnë Zot, po besojnë botën tjetër, da ketë shumë të lehtë shkëputet. Përndryshe nuk ekziston ndonjë lutje speciale që po e bën atë lutin iku burri nga alkooli. Ka dhe ilaç në farmaci, pa e pini ilaçin Avdalli. Po, kanë thonë këto që kjo hedhje i ilaçit mund të shkaktojë një problem, në alergji, në gjë. Sa është ajo? Ti ke shahid, ti ke dëshmor. Aman thotë të lutem lexoj këtë pyetje, ke pyetjet e radhës. Po e lexojmë. Motrës time i vdiq vjeri dhe kunata e vet nuk e le të bëj byrek, të fshi me fshes apo të mbjelli perime në kopësht dhe shumë gjëra të tjera si këto. Aman se ka rënë hall motra ime, ja bëri gjitha shërbimet vjerit, i shërbeu deri në fund të jetës, madje edhe e ka qa sikur të ishte babai i vet. E rëndësishme. Të gjitha këto që kunata ngren janë kot. S'kan asnjë lloj argument nga feja e Zotit dhe janë besëtni. Kështu që thuj motrës mos e pyet kunatën fare, mshoj byrekut dhe laknorit, mshoj baklavas, përdor fshesën, madje edhe fshesë korrenti mund përdorësh, mill fruta e perime dhe stresit zero dhe kunata të pi llalt me pak krip. Kemi thonë, s'ka pyetje mbi pyetjet. Është pyetje tjetër? Po. Nëse harrojmë tehijatin, bëjmë sevi sejdë para selamit.
Pra njeriu që harron të hijatin është dy njerëz, ose kujtohet masi është çu, ose mbi gjysmën e lartë s'lejohet më ul. Ose është kujtu kur ka fillu pa kalu ke gjysma, lejohet më ul. Ose s'kujtohet fare kur lidhet në rekat tret, kujtohet që s'ka bote hijat. Në këtë rast e vazhdon rekatin e tretë dhe rekatin e katërt ose tretin, nëse është 3 rekat, dhe para selamit bën 2 sevi sejdë, sepse ka paksu ose ka mangësuar nga namazi. Hoxh, unë non-stop po friksohem se Allah nuk ma ka pranuar namazin. Çka mund të bëj? Thuaj a'udhu billahi minash shaitanir rajim, s'ke pse të dyshosh. Nuk ke pse të dyshosh. Origjina është që kush e bën namazin, duke plotësu kushtet, duke i realizuar shtyllat, duke bërë obligimet dhe synetet, Allahu e ka pranuar. Ç'na duhet neve tani më thellë? Allahu nuk ka kërkuar prej nesh të dim sa është pranuar namazi jon apo jo. Nëse ti e bën namazin rregull, namazi është pranuar. Nëse ti e bën namazin rregull, namazi është pranuar. Këto vezveset janë prej shejtanit, pra këto ngacmimet mendore dhe fiksimet janë prej shejtanit mallkuar. Ose prej mendjelehtësisë, dobësisë në sistemin nervor, edhe shfaqjen të tilla paranoja obsesive. Allahu ta shpërbleft. A është haram me përdor ilaçe me alkol, pra ka për qëllim ilaçe me alkol, mirë po nuk e pina, pra nuk e pi, thot, vetëm mblyn fytyrën për gjendra steroide. Për këtë duhet përgjigjet Ibrahimi faktikisht, po mendoj që s'ka asnjë problemi, sepse është përdorim i jashtëm. Përdorim i jashtëm. Megjithëse po ty është thellë ka muhabet kjo punë, pra rëndësishme nuk ka gjë. Stresi zero. Si ta këshilloj burrin që mos sillet me arrogancë dhe me ndërmjetësi, pasi sa herë kemi grindje, më thot dil nga shtëpia. Edhe unë i them që të mirat i kemi vetëm nga Allahu, mos u bë arrogant, se pasurinë sot e ke, nesër se ke. Tamam, mirë po i thotë po, a merr vesh, në rregull je. Pastaj arsyeja e grindjes. Pra ne morim pyetjen siç na vjen. Po i Zotit di se çka kanë ndodhur aty dhe pse shko punën në debat. Se ti mund ta çojsh punën në debat vetë për gjona koti, ngren debat, ngren luftë kot, edhe burri thot, çfarë thotë ky? Dil nga shtëpia. Se më çave vesh për shembull. Ma bën kokën dhall, ti po i muhabet ke, ti po i avaz ke. Ha, neze kasetën ti. Po si nuk i ndrove herë llafet, po i muhabet, e ku dëgjon e tjerë. Se nga njerë bëhet gurguleja kot, e thot pëse pse më thot burri mu dil për shtëpia. Po thot, po mos e ço situatën në luftë, pra në 2 luftim. Uli armët, edhe burri do i uli armët. Bëj paqe dhe burri bën paqe. Ti thon, po bëj luftë, pastaj pse më thot mu dil për shtëpia. E rëndësishme, bëj sabër. Se nuk është puna arrogancës ke pasuria vetëm. Pastaj ky është leximi jot i ngjarjes o motra ime. Unë po desha me trajtu çështën mirë, do të ngjej dhe burrin ta çfarë thot për këtë pyetje. E rëndësishme, bëj sabër, edhe merr burrin hajde në xhami inshallah, lutuni, faluni. Edhe xhamia do ta qetësoj, do ta rahatoj, do ta rregulloj inshallah. Vlla im ka vite me sihr, pra me magji, por nuk kemi gjetur një hoxh të duhur, sepse në shumë të rasteve na kanë mashtruar. Pra s'keni gjetë hoxh, keni gjetë mashtruesa. Po pse s'pyet një burr? Pyetni. Para se me shku ke X-i, ke Y-i dhe Z-a, thuj ore, hoxh i nderuar, më kanë thonë me shku ke filonit, shkoj apo s'shkoj? Por më kanë rekomanduar në Tiranë 2 hoxhallar, nuk e di thot, atë shkoj tek ato apo jo se nuk i njoh. E shiqyr, tamam, tani pas ka ardhmendja. Thot njëri quhet Enes Mata dhe tjetri Abdullah Koçi, të dy i ke mashallah. Florin, i ke të dy. Ke edhe Muhammed Estrefin këtu ke ne, po ka dhe hoxhallar të tjerë që merren me këtë punë, po këto që ke përmend ti i ke mashallah. Kam shtruar djalin me urgjencë në spital
dhe nuk kam rroba për pastërtinë e faljes, sepse djali nuk më le t'i ndahem fare. A kam gjuna që po e fal vaktin karrige? Vetëm me fjalë e zemër. Elhamdulillah, Allahu shëroft djalin tat e fëmijën e çdo muslimanit smur dhe muslimane dhe çdo të smur, jo vetëm të muslimanëve. Po ti që ke bë pritën, Allahu shëroft. Këta në raste që ka tolerancë për sa i përket papastërtisë, për sa i përket këtyre gjërave. Por namazi duhet fal në rregull. Namazi duhet fal në rregull, që do të thotë duhet fal në kom, duhet bë rukuja, duhet bë sejdja. Nuk mund ne të japim fetva për sa i përket shtyllave të namazit. Ka tolerancë për papastërtinë, se jenë spitalës, ke ku pastrosh, okay, ka i farë tolerancë. Po për këto gjërat e tjera duhet me i zbatun me rregull. Allahu ta lehtësoft dhe Zoti shëroft. Cili është gjykimi për ata që thonë duhet me hyrë në shtëpi me hënë të re? Po ti si të pre pemë të falë Zoti, e të u fut në shtëpi. Se ke prerja e pemëve dhe tek shartimet shifet hëna, sepse ka të bëjë me baticën dhe zbaticën. Ndërsa kur ke futja në shtëpi nuk ka lidhje, në momentin më të parë që t'i jepet mundësia, hijim, bismillah futëm në shtëpi me emrin e Zotit. S'ka lidhje hona re, hona vjetër, hona në zjarr, hona jashtë zjarrit. Borë im është lidh me një grua nga Ukraina. Jena në debate se unë s'ja pranoj një gjë të tillë. Mirë pa ai më thotë se unë këtë e kam të drejtë prej Zotit. E ti e qafire që bën debat me burrin për këtë gjë. Që ka tekfir më duket. Ama thot ky namaz jo, agjërim jo, vetëm këtu po më thot lexo surën Nisa. Dhe unë ty thot s'tjap llogari se çfarë bëj, është e drejta ime. Ndërkohë që unë falem, agjëroj, bëj të gjitha. Që i bukur i shejtan. Pas ka lexuar nga Islami çfarë i pëlqen. Hajër, inshallah, unë nuk mund t'jap dot fetva për një gjë të tillë sepse është situatë shumë e komplikuar. Po kthehuni tek muhabetet që keni bërë. Kthehuni tek muhabetet që keni bërë. Nëse nuk gjen gjuhë me të dhe kompromis, atëherë konsultohu me familjarët e tu edhe jepi drejtim muhabetit për të vazhduar me durim ose për të mos vazhduar. Allahu ta lehtësoft. Dëshmitarët në nikah, a duhet të jenë për shembull dy familjar, a duhet të jetë njëri nga familja e çunit dhe tjetri nga familja e gocës, a duhet të jenë patjetër musliman apo duhet të jenë e rëndësishme? Dëshmitarët në një martesë kanë dy kushte, asnjë më shumë. Duhet të jenë musliman dhe të drejtë. S'ka lidhje një këtej, një anej, dy këtej, i gjys anej, çfarë ka anej, s'ka lidhje se nga janë dy dëshmitar që të jenë të drejtë, pra njerëz tamam. Nëse janë dy burra, okay, ose një burr dhe dy gra. Kjo është puna e dëshmitarëve dhe nuk ka lidhje nga vind. Mund të jenë gjithë këto nga fisi i burrit, mund të jenë gjithë këto nga fisi i gruas, mund të jenë këto jashtë fare, s'ka lidhje fare, nuk ka lidhje fare. Babai ka shprehur se e beson Zotin, por nuk është në dakord me fetë. Nuk agjeron dhe nuk ka asnjë konceptim mbi gjërat e tjera në Islam. A mund të jetë ky kujdestari im në rastin e martesës? Apo duhet të marrim një hoxh? Ky duhet të jetë në martesë, por nuk e ka rolin e veliut apo kujdestarit. Sepse veliu ose kujdestari në një nikah martesë duhet të jetë me fenë e gocës. Pra nëse goca është, për shembull, le të themi hebreje, babai duhet të jetë në fenë e saj. Ose musliman. Nëse vajza është e krishtere, babai duhet të jetë në fenë e saj ose musliman. Nëse është vajza muslimane, babai i saj duhet të jetë musliman. E nëse është kështu,
Laraman, që thot besoj Zot, pas pranoj fet, ky nuk e kap rregulli dhe ligji i kujdestarit. Po ky duhet vi prezent, le të jetë prezent, ama rolin e kujdestarisë e merr hoxha ose muftiu ose kadiu, gjykatësi e kështu me radhë. Do të pyesja për diçka punoj catering në kuzhinë për delivery. Dhe aty vaj u lirit përzihet me vaj lule dielli. Dhe në menu nuk përcaktohet fare dhe në produkte që hidhet vaj, po është logjike që hidhet, a është haram pagesa ime si punëtor dhe a është halal për pronarin. E para pronari le të pyesi vetë, se nuk ka delegu ty pronari që të pyetësh për të. Po nuk ka dyshim që ky veprim është haram. Pra nësa i thot tek menuja vaj ulliri, dhe vaj në ullirit, si thot pyetja, e përzi me vaj lule dielli, haram e ka, edhe turp të ketë. Dhe me mend të jetë ministër ky për shembull, të fik derë. Gjëja e parë që bën kontratën me Greqinë, detin komplet, ja jep Greqisë. Ky kur vjedh popullin dhe klientelën në vaj në ullinit, e përzi. Me mend të ketë i gjon dorë ky. Ndërsa për ty që punon, nuk ka lidhje. Për ty që punon shpërndarës, nuk ka lidhje ky muhabet. Se ti nuk je, si quhet kjo që kontrollon, që ka ardhur, ai. Ti nuk je inspektoriati e burr. Po të punosh në inspektoriat, po. Ke përgjegjësi. Po përderisa nuk punon në inspektoriat të ushqimit, je në rregull. Ë? Në AKU. O gjenderuar shpesh ju mani krahën e nuseve, po unë po të shpreh një shqetësim. Po shohim sot se nuset po bëjnë pra kjo që ka vjerë me sa duket. Turit Zoti. Po shohim thot se disa nuse po bëjnë kërkesa shumë të mëdha ndaj burrave të tyre, jetë luksoze, shtëpi të veçanta, pushime. Dhe kjo padyshim që sjell tension dhe vështirësi në familje. Po këtë punë da çuni e pranon kërkesën që i bën nuse, nuk e pranon. Qa halli keti, nana ime, e dashur, qa halli keti e shkreta? Rrimë punë tatën e saptat. Ti ke hallë pësa ato zinjen, se do shkrim me pushime këtë vit në Karaibe apo ja, për që vetë menjen? Stresit zero, ti shif plakun, bëj zmet plakut nëse e ke gjallë, nëse se ke gjallë, bëj dua për të dhe lutu. Gjithashtu thot ka rasti që po kërkohet që burrit largohet nga prindrit, të marrë banes me qera, ndërkohë që ata kanë rritur fëmin me shumë mund dhe të regojnë respekt maksimum për nusen. Tani faj në këtë rast, ka i qik nusja faj, po faj në ka i zavalli që një gjon grun, se burë që është danoq, thot, nuse, këtu me prindrit e mi, se unë e kam xhenetin këtu. Në të pëlqeft, bëjrum. Nësë të pëlqeft, Zotit ta letësoft, me lallë, me krip. Pra këshillohet nuse në këtë raste të pi lallët me pak krip që të ketë ndet në frigorifer minimumi 2-3 orë, që ta freskojë tamam ose t'ia ftofi trunin. Këshilla jonë është që prindrit e çunit duhet ta shohin nusen si vajzën e tyne, që ka ardhur në shtëpinë e tyne e ta trajtojnë në formën më të mirë. Se në fund fare kjo nusja keqe ka për të bojë zmerr, kur të ngelin, ajo do ta pastroj kakën edhe çiçin. S'ka për të pastru komshia me motrat e me hallkun, thonë vëllezërit tonë nga Kosova. Ja kjo nusja keqe ka për t'ju gjend. Kështu që duhet ta trajtojnë mirë që në fillim që e mira shkon me të mirë. Po edhe nuset që i falë Zoti, i falë te u zoft, duhet i shohin prindrit e burrit si
njerëzit më të rëndësishëm të bashkëshortit. T'i nderojnë, t'i respektojnë, t'i vlerësojnë, sillen mirë, pa edhe durojnë kur ja fusin e herë kot, kur kanë fiksimet, po duroni inshallah, inshallah. Menoj si prindrit e tuaj me nusën e vllajt tat. Sa ankoheni ju për nuset e vëllezërve të tuaj, kur ato nuk sillen mirë me prindrit tuaj dhe ju ulni hundët 5 plëmb dhe ju dilni në mbrojtje prindërve ndaj nuseve të vëllezërve tuaj, kështu ndodh edhe ke krau juaj këtu. Kështu që trajtojeni prindrit e burrit si njerëzit më të rëndësishëm të familjes dhe të jetës së burrit, se xheneti i burrit tuaj është tek prindrit e tij. Kështu që një grua e mirë dhe e devotshme dhe e përkushtuar ndaj Zotit kurrë nuk bëhet sebeb që burri i saj të shkojë në xhehenem për shkak të saj dhe fjalëve të saj dhe paudhësive të saj dhe kryenësisë së saj dhe rebelimit të saj. Gruaja që bëhet shkak që burri i saj të shkojë në xhehenem është nuk e di çfarë është. Nuk ka cilësim për të. Gruaja e mirë është ajo që bëhet sebeb që burri i saj të shkojë në xhenet. Dhe një nga gjërat që më shumë ti mund ta çojë një burr në xhenet është respekti dhe sjellja e mirë dhe fitimi i kënaqësisë së prindërve të tij. E nusja e din këtë gjë mirë edhe i shërben kësaj gjëje me pastërti, me dinjitet. Po ato thonë, ato flasin, s'ka gjë, nuk ka problem. I Zotit di kur të bëhesh ti i vjerë çka ke për të qenë. Kështu që thot një proverb arabe, innama al-ayamu duwalun. Ditët vinë shpejt dhe rrokullisen. Ditët rrokullisen. Sot je nuse, nesër ke për të qenë vjerë. Pas nesër mund të jetë gjyshe, pas nesër mund të jetë stërgjyshe. Kështu që bëj mirë se ke për të gjetë mirë. Thot rregulla islame, el jazau min jinsil amel. Si të bësh, kam për ta bë. Si të bësh, kam për ta bë. Si të bësh, do të gjejsh. Çfarë të mjellësh, do të korrësh. S'ka, është rregull, s'ka. Ky është rregull, s'ka. Kjo është rregull jete, rregull feje, rregull gjithçka. Kështu që trajtojeni mirë e në pash Zotin, mos na bëni më kështu pyetjesh se jeni duke na bë me diabet. A është e lejuar nga feja jon ose nga Zoti ose nga natyra? Tani nga feja të jap përgjigjen dhe nga Zoti, se feja dhe Zoti janë një. Kurse nga natyra duhet me pyet Ibrahimin, se ky merr vesh nga këto muhabete. Thot që t'i japësh qumësh gjiri fëmijës 5 vjeç. Se kur kam lindur fëmijën e dytë, kam pasur qumësh të mjaftueshëm dhe më vinte keq ta hidhja dhe ja kam përdorur edhe djalit 5 vjeç. Mirë, po më kanë thënë që po piu fëmia 2 herë qumësht, do të marrin mësysh saqë pëlqet dhe gurin. Edhe unë kam dëgjuar këtë, po është rren, është mashtrim. S'është e vërtetë që po fëmia po e kputi herë qumshtin edhe piu për herë dytë, edhe malin e dajtit e shpërthen. Kjo është prall, nuk ka lidhje. A është mirë që masi ja ka ndërprer t'ja fillosh prap? Këtë nuk e di për sa i përket pjesës mjekësore dhe shkencore. Ndërsa nga feja jon thot Zoti 2 vjet. E Zoti që ka thonë 2 vjet e di mirë këtë punë. Zoti që ka thonë 2 vjet e di mirë këtë punë. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Thot nënat japin gjithë fëmijëve 2 vite të plota. Me Kur'an është 2 vite të plota. Mas 2 vitesh fëmia ka nevojë për gjëra të tjera, gjëra që nuk i gjen tek qumshti i nënës më, sepse struktura, trupi etj. Vera specifikisht thot, pra ka thonë dikush këtij që më bë pyetje mua, a nuk pihet se thonë se është gjaku i Krishtit, apo thjesht se hyn ka alkoolet dhe kaq? Kjo e dyta. Si që ka gjaku i Krishtit? Pse
gjaku i Krishtit i derob, i palos, i lumenç, stakfirullah. Çan këto muhabete? Vera nuk mund të jetë gjak profeti. Se i bjerë që profeti të ketë qenë burimi të keqes, sot në arruj. Se gjaku i ti që ka verë, po ky kush ka qenë? Fabrik prodhimi vere. Jo mërë zotni, mos e thoni këtë gjë sa është turp, po është gjuna. Mund të jenë simbolistika, ku dëgjon të shprehura shprehje etj, po jo kështu. Vera bëhet haram në Islam sepse është pije dehse. Jo vetëm nëse është e kuqe, po edhe nëse është e bardhë, edhe nëse është e verdhë, po edhe nëse s'ka ngjyrë hiç, siç është rasti i Irakis, që ka ngjyrë ujë, me ngjyrën e objektit në të cilin mbushet. Po e futen në bardhë bëhet e bardhë, po e futen në blu bëhet blu e kështu me radhë. Kështu që s'ka lidhje kjo punë. Vera në Islam bëhet haram se është pije alkolike. Në Islam vera nuk është gjaku i Krishtit. Dhe nuk mund të jetë. Sepse është e rëndë shumë, sipas Islamit gjithmonë flas, të thuhet një gjë e tillë, sipas Islamit gjithmonë. A konsiderohet haram që dyqanet të cilat mbajnë mbi shkrimin gjithçka €1 apo 1500 apo 1600, dhe aty brenda gjende produkte që janë shumë më shtrenjtë? A konsiderohet kjo mashtrim apo si strategji në ekonomi? Dihet që kur shkruan aty €1 apo 1500 apo 1600 me kuptimin shumica, pjesa më e madhe. Dhe nuk nënkupton ai shkrimi aty që çdo gjë patjetër, gjithë njerëzit dinë këtë. Pra është gjë e ditur, gjë e nënkuptuar. Ky quhet karrem halal. Pa e hongre futesh me hen aty. Pastaj ke sa të futesh. Rrotullohesh 2-3 herë aty, gjen dhe gjona që janë me 2, me 5, me 7, me 50. Ka dhe televizorët, i bjerë me shit televizorët me €1. I bjerë me bothire për xhumo për pronarin. Për realizot të vllajën tonë. Çfarë do me thënë kur dikush të le bërllok plera, bërllok, të dera, të faka ku e rok me falë që të pysë? Çfarë është kjo, nuk e di. Bërllok e dera, deri këtu jemi në rregull. Te faka ku e rok. Këtë që se kuptoj e rëndësishme, o mund të jetë i çmendur, o mund të jetë me probleme psiqike, o mund të jetë hajvan insan, pra hajvan insan, pra akoma nuk ka kaluar njëri plotësisht, ka ngel akoma ka hajvanlliku. Mund ta bëj që me ushqit keq para njerëzve të tjerë. Në raste të tilla, këshillohet që me vuj kamera, nga të dyja krahët, edhe e kap kafshën, kur vjen kafsha dhe lën pisliqet dhe bërllokun tek dera juaj, këtë kameran e nxjerr tek jeta është qef, tek piranjat, tek stopi, edhe aty në i bën punë, edhe këtë kafshën e ndalon. Çfarë më bë? Sabër. Nëse e nxjerrim zakatin në kohën e duhur dhe e dorëzojmë te një institucion dhe institucioni e shpërndan sipas asaj që e sheh të arsyeshme, jemi në rregull? Po, jemi në rregull. Pra nëse kemi një grup që merret me menaxhimin e zakatit dhe unë e dorëzoj në kohë, përgjegjësia mbetet atyre. Sa më shpejt aq më mirë, po ato edhe mund të vonojnë diçka sipas rasteve dhe situatës. A lejohet motrës muslimane pa mbulesë të marrë abdeset të dalë nga shtëpia të shkojnë në punë me qatë abdes e të falin namaz në punë, se na kanë thënë po doli me qatë abdes nga shtëpia i prishet abdesi? Jo, s'është e vërtetë. Nuk prishet abdesi. Pse e kanë pa njerëzit pashami, nuk prishet abdesi. Okej, ka gjuna pse është pashami, po jo se prishet abdesi, nuk prishet abdesi. Hoxhi nderuar më ka dalë ky njoftimi. Kripa do të bëj më të lumtur. E saktë është, kripa jep shije gjithçka.
pa e tepru, se bëhet zëher. Thot, fërko krip në pëllëmbët e duarve dhe thuaj, hajde që do thot, kripa dhe uji më largojnë çdo gjë jo të mirë, dhe tërheq shëndet të mirë dhe begati. Deri tek fërkimi i duarve me krip, ndoshta s'ka problem. Po në momentin që thu këtë, atëherë kalove në besytni, kalove në paganizëm. Mbaj një qese të vogël me krip në xhepin e majt, sepse fati do të qëndrojë me ty. Ja fute kot plako. Për Zotin ja ke fut kot, pashallah. Mbush kriporën plot çdo ditë të premte që të tërheqësh begati financiare. Ja ke fut kot plako, ja ke fut kot fare për Zotin. Pas ditës së pagës përkat krip mbi parat ose kartën tënde dhe thuaj, bëhu një kasafort plot me para, bo sa rom, shumë rom. Nuk ka spital 5 që të merr për sipër. Spërkat krip në pragun e derës tënde që të paktën 4 herë në vit, dhe kështu e mbroni shtëpinë tuaj nga çdo lloj negativiteti. Bo sa rond për Zotin, shumë rond situata, keq fare për Zotin. Shumë rond. Shtoni një maj kripe në ujë para pastrimit të mëngjesit. Shtoni një maj kripe në ujë para pastrimit të mëngjesit dhe pastroni energjinë negative nga hapësira. Me fut ujë në krip, kur pastron s'ka problem, jemi në rregull deri këtu. Ama kur thu pastron energjinë negative nga hapësira juaj, pastaj je fut tek idiotizmi. Hidhni një maj kripe mbi shpatullën e majt pas stresit, çironi fatin e keq dhe tensionin. Saron për Zotin. Pra jemi në vitin 2026 dhe akoma ka kështu gjërash. Ju mos u çuditni se këtë e ke në një faqe të njohur. Në një faqe të njohur. Kupton të çfarë bëhet apo? S'ka, nuk ka këta njerëz, nuk ka kush i arreston për Zotin. Nuk ka kush i fut në burg. Të kisha gjë në dorë, të majtë këtu, po ti ke thonë këto gjonat, po. 6 muaj në burg. Pse më duhet flasësh çdo një i t'japi mend? Ai tjetri thotë atëherë gjethet dafinje. I tjetër thoshte, "Këtë gjën, lloj gjonash vëlla." Si ka mundësi që gjejnë kaq shumë treg? A kaq budallëj konsiderojnë njerëzit këta? Apo është thjesht çështje klikimi dhe fitimi paraje nga stacionet televizive? Se di, për Zotin. A është se vap me fal namaz dhe me ba imam i namazit të shtëpisë për të tjerë, nëse vetëm mund di surën El-Fatiha dhe surën Kafirun, po nuk di surët të tjera momentalisht. Në rregull, alhamdulillah, Allahu shpërblet. Sikur Fatiha në vetëm dishet ti në rregull. Allahu të ndihmoft e të forcoft. Ne jetojmë në Holland, po i ndroj emrin e vendit, shtetit, mos plasi boksi aty ke shtëpia. Ne jetojmë në Holland, thot, dhe në vendlindje kemi shtëpinë tonë, dhe burri ka harxuar gjitha lekët për lojra fati. Dhe tani thot, ç'na duhet neve shtëpia atje? Sepse don që të marrë dhe lekët e mia. Ndërkohë që lekët që ka harxuar ky në lojra fati bëjnë sa për 2 shtëpia në vendlindje. Tani un kam parat e mia dhe të punës time dhe dëshiroj të ndërtoj një shtëpi të vogël me mundësitë që kam. Burri thot, nuk të jap leje. A mund ta ndërtoj shtëpi në vendlindje me mundësitë e mia, ndërtoje motër, edhe mos e vrit me një fare, ky ndjekja të kurën ton 6 mujore, që është një tas lall në mëngjes dhe një tas lall në mbrëmje me pak fare krip, mbasi të ketë qëndruar 1 orë në frigorifer. Edhe
Fa dalin pa ke kripa. Jo, kështu në ushqim është në rregull kripa. Kështu që mos e vrit mendjen fare. Je në rregull vallaj për Zotin. Kam një pyetje dhe një shqetësim. Burri mundohet shumë mos të na mungu asgjë, as mua as fëmijëve, po ashtu dhe familjes vet. Por ka shumë dëshirë me dal nga njëherë rrin deri në mëngjes dhe thot po luajm bilardo me shok. Unë non stop i them mos dil, po rri me neve. Po mirë më le dalin nga njëherë më të falë Zotit, le të luaj bilardo i shkret. Po le me burrin dalë të ri, të luaj bilardo, pas ka fiksim bilardo, dhe alhamdulillah. Përderisa ju nuk i mungon asgjë, përderisa ju jeni kështu. Çalli ke. Ti do 24 herë 7. Le e burrin rat, i notët dali. Dhe kur i tham kështu thot, ai më thot je gabim dhe hidhrohet. Ndërkohë që unë kur gjë nuk po lypi. Po le me të lozë, shqyqy që lozë bilardo, a kupton të pyetja çfarë thoshte pyetje përpara apo jo? Ishte lënë gjithë parat në lojë Rafati. Ky jote as lojë Rafati, as probleme, lozë bilardo, po le të lozëm. Inshallah bëhet kampion në bilardo. Alhamdulillah. A janë ëndrat mesazh nga Zoti? Mund të jenë mesazhe, po mund të jenë dhe lore të shejtanit, po mund të jenë dhe fiksime njeriu. Kështu që jo gjithmonë njeriu orientohet nëpërmjet ëndrave, jo gjithmonë. Mund. Kështu që pa stres situata. A duhet ta vendojmë mbulesën pasi të kthehemi prej haxhit? Apo nuk është patjetër, sepse disa të afërm po më thonë që po shkove në haxh nuk duhet ta heqësh më shamin. Ato mirë kanë, shamia duhet mbajt gjithmonë vallaj për Zotin, para haxhit, gjatë haxhit dhe mas haxhit. Ama që ta lidhësh shamin me haxhin s'ka lidhje në Islam. Ta lidhësh me haxhin s'ka lidhje. Ama që shamia është obligim për femrën muslimane, është obligim. Ata e kanë me njet të mirë, me njet pastër e kanë ata që thonë ashtu. Vjera ime ka 2 fëmijë dhe nuk ka bërë kurbanet e lindjes. Tani fëmijët janë të rritur, a mund të bëjnë vetë kurbanet? Nuk e kanë për obligim, se kanë për detyrë. Sepse vjera apo vjeri nuk i kanë ditë këto rregulla, këto gjëra, kështu që janë të arsyetuar me ignorancën. A duhet që fëmia ta bëjë me ja, s'duhet. Pa mund ta bëjnë, po le ta bëjnë, nuk ka problem. Ama nuk duhet. Nuk duhet. Një afër me ynë ka djalë me autizëm dhe dëshiron të bëj kurban me niyetin që fëmia të flasë në dasht Allahut. A mund ta bëjmë me këtë niyet? Dhe çfarë duhet të bëjë që të pranohet kjo lutje? Nuk ka ndonjë lutje as kurban për këtë punë. Nuk ekziston. Nëse ti e therr një kurban dhe e shpërndan për fukarit, dhe thua Zot, unë e bëna një vepër të mirë, dhash mish për të varfrit. Ma shërof fëmin tim, lejohet. Ama që kurbani tjetë për këtë gjë, se ekziston. Po edhe dua speciale për këtë punë nuk ekziston. Hoxhi nderuar, të lutem anonim, thot. Desha më të pyet për diçka, një hoxh më ka dhënë dhe më ka thënë mbaje këtë. Siç ai ka thonë ky hoxha. Ky kishte qenë hoxh nona. Ky quhet hoxha nona. Ky ishte të fikte derë. Ja, çfarë i ka thonë hoxha? Se ka po e lexojmë. Okej, siç ai ka thonë. Libër fikhu të gris ose të fotokopiuar nga të librat e vjetër. Thot dobi për sa i përket pastrimit dhe urinimit. I'lam rahimak dihet më shjoft deri në fund. Çka ka bëu ky ustaj?
nona, e ka shkruajtur këtu Bismillahirrahmanirrahim, i ka shkruajtur emrin e këtij robët, e në pi langun. Kështu që jeni mirë me mua që them pini llall, se ka edhe më keq akoma. Ka që t'japin libra, faqe librash. Ej, Zot na falë, valla. Më thot dikush që nuk bën me i prej, thojt natën se është keq. Unë po i them se e ke gabim, sepse fetarisht nuk ekziston kjo. Kush ka drejt? Ti që i thu, fetarisht kjo nuk ekziston. Nga ka ngel kjo puna e thojve të natën, ndoshta se s'ka pas drita në atë kohë, dhe tu prej thojt prishin mishin, prishin. Ndoshta ka ngel për kësaj pune, po s'ka lidhje keq mirë nuk ka lidhje. Nëse vjen dikush për të blerë një dashë dhe do që ta theri në themelet e shtëpisë, a lejohet që t'ja shesim? Jo, nëse ti e di që është duke e blerë për këtë punë, nuk lejohet t'ja shesësh. Ju lutna me bë publike këtë pyetje. Hajde, bismillah. Kunati më fajson se i bëj magji, ka 2 vite që nuk flasim me të. Mirë, po ajo që mua më shqetëson se burri im ka filluar të shkoj te vllai i tij dhe të flasin, pa u sqaruar fare për këtë problem. A kam gjuna unë nëse nervozona me burrin për këtë rast? Hajr, inshallah, leja Zotit këtë muhabet. Leja Zotit. Faktikisht, burri i sakt është ai që çon në vend dinjitetin e gruas tij. Nuk mund të lesh ti askënd, kushdo qoftë, edhe nona me qenë, edhe baba me ta akuzuar gruan si magjistare. O duhet ta pranosh fjalën e tyre e ta ndajsh gruan, se burri nuk rri martu me një magjistare, ose t'ju tregosh aty në vendin dhe t'ju thosh gjë. Mos u anxhoj më këtë muhabet se për Zotin më mos keni punë deri në ditë kiametit. Nuk u bëj halal, edhe do prishmi bashkë. Ai që është burr, ai që është laraman, e myll muhabetin sikur s'ka ndodhur asgjë. Si s'ka ndodhur asgjë? O vllai, do t'i kërkoj hallallikun gruas, se e ka akuzuar për magjistare, si qafire, se magjistare do thot qafire. O duhet sjellë argumentat, që me të vërtet, kjo bën magji. Pra kjo nuk është normale, dhe ti ke drejt që mërzitesh, po ty takon vetëm me këshillu burrin, ndërkohë që ti nuk obligohesh, as ti shkosh kunatit, as ti vish, as ta presësh, as ta përcjellësh, sikur se ekziston. Derisa të tërhiqet nga fjala e tij dhe thot më fal se kam bërë gabim. Cila është urtësia në ndarjen e pasurisë sipas fesë islame që djali merr 2 hise ndërsa vajza 1 hise nëse nuk ka kuptuar gabim? Sepse ai ka përgjegjësi më të mëdha, detyra më shumë, obligime më shumë. Për këtë arsye, djalët i janë dhënë 2 hise dhe gocës i është dhënë 1 hise. Po në fund fare, edhe po nuk e kuptuam në urtësinë e këtij ligji, ky është ligji i Zotit dhe mbaroi historia. Jam një nuse me një fëmijë, kam vjerri. Kujdesem për to dhe bëj gjithçka edhe pse nuk janë të sëmurë. Unë bëj bukën, pastrimin dhe gjithçka. Po kam edhe kurnata. Kur vin kurnatat, unë detyrohem të bëj të gjitha. Pra punët, hizmetin, me i prit, me i përcjell, me fshi, me la, me pastru, se thonë ti e nuse e re. Edhe thonë që vjera mo boll ka punu. Tash ty duhesh me e bo bukën, ato vinë nuk ndihmojnë asgjë, thjesht rrinë aty gjithë ditën, edhe pse janë një familje, edhe pse janë tek familja e vet. Unë kam veç burrin e duhet më jenet gati, ato vetëm din të lajnë durët kur ulen dhe kur ngrihen. Nuk më ndihmojnë asgjë, kam provuar disa herë, kam thonë që vet nuk mundem me arrit krejt. Madje ndonjëherë se kam ngrit bukën dhe ato e kanë lënë ashtu sikur s'ka ndodhur asgjë. Hajër inshallah thënë tradita dhe zakone
që duhet më bë sabër dhe durim. Po edhe mos më u prekupu fort. Lejë edhe në herë pa hangër. Smur, e to marrë me fëmin. Është mirë, me ardhë kunatat me ne 2 javë aty për shembull. Pushimet verore, me gjithë kalamaj. Sa më ta paguishin për shembull, të jepshin 5.000 euro me rastin e pushimeve, kjo t'i bëjt gjitha. Këta janë tamam, siç ka pas thonë xhaxhi, zakone prapanike. Këta janë zakone prapanike. Tamam, zakone prapanike. Më thonë me robëru femrën sa është nuse e re. Kështu që motra ime stresit 0, djath me vojollinit domate kënaqi, nuk është kusht me gatu për herë, nuk është kusht me ju bë se i di për herë, se ti ke lodhjen, ke stresin, ke temperaturë, ke tension, e kështu me radhë. Kështu që mos u streso fort. Po edhe këto që janë çuditshme për Zotin, edhe këto që janë çuditshme. Çudi pra se kunatat nuk janë shumë përgjithësi. Bashkëpunojnë, përgjithësi kunatat bashkëpunojnë, por këto që janë çuditshme. Po pres një djalë, a mund t'ja vej emrin Adel? Po mund t'ja vesh Adel, Adil. Adil është ajo faktikisht Adil. Adel është për 7. S'ka gjë, inshallah. Çfarë kriterë thotë që një emër për fëmin të lejohet? Tjetë një emër me kuptim të mirë, tjetë i shkurtër, tjetë që të simbolizoj diçka mundësisht, kjo është më e mira. Nuk është kush patjetër të jetë në gjuhë huaj, arab apo turk, mund të jetë dhe emër shqiptar, nuk ka problem. Emrat më të mirë janë emrat e pejgamberëve, emri i pejgamberit alayhis salam, emri Abdullah, emri Abdurrahman, emrat e sahabëve, emrat e dietarëve. Kjo është më e mira. Po edhe emrat tjerë që kanë kuptim të mirë, që të kenë kuptim të mirë. A bën gjuna një frizer që bën qethje me vija, apo ju rrun njerëzve mjekrat, sepse hoxha jon ka thonë se është ndaluar. Po mirë, pra përderisa ka thonë hoxha juaj, pse më pyesni mua? Ndiqni hoxhën tuaj. Çfarë thot hoxha boni? Kam qenë i fejuar dhe i fejuar im ka ndruar jetë, dhe kjo më ka bërë shumë të trishtuar, jam shumë mërzitur, mirë po kjo u bë sebeb që unë filloj namazin, dhe të kthehem edhe një herë në fe dhe në besim, të lexoj suret, bëj dhikrin. Alhamdulillah, Zoti më shiroft, qofti xhenetit. Ti tani përmbaju namazet, përmbaju këtyre veprave të mira që po bën, dhe se duhet themi ashtu siç ka na ka mësuar pejgamberi alayhis salam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, te Allahut jemi. Alhamdulillah. Te Allahut yahdikum wa yuslih balakum. Te Allahut jemi, te Allahut do të kthehemi, o Allah, më shpërblet për këtë fatkeqësi që më ndodhi dhe ma zëvendëso me diçka më të hajrit dhe më të mirë. Bëj sabër. Kam dëgjuar diçka thotë që nëse grua si vdes burri nuk mund të dalë nga shtëpia pra të buj askund tjetër pa i mbush 40 ditë. Unë zgjedh argument, por hafizicat po e thojnë këtë. Jo, nuk është e vërtet. Hafizicat ja fusin kot në këtë rast, ajo është 4 muaj e 10 ditë. Nuk bën të dalin nga shtëpia e kurorës vetëm se me arsye. Pra kur ka një arsye lejohet. Ama kot për qef s'bën. Kur ka arsye lejohet. A është haram lindja cezariane?
sepse për arsye të komplikimeve në lindjen e parë dëshiroi të bëjë cezarianën. Mirë po familja e burrit më akuzuan si e pa fe dhe se po shkoj kundër vullnetit të Zotit. Po që vretë mendin pa le të thonë që dojnë ata. Ti bëj atë që është më e mirë për shëndetin tat. Unë për shembull nuk do e këshilloja, edhe pse lindja natyrore, le themi, ka më shumë, le themi, vështirësi, ama është më e hajrit, është më e mirë për femrën dhe për të bërë fëmijë shumë. Dhe sa cezariania mund shkësh 3-4 fëmijë ekstremi. Nëse me lindje natyrore mund të bësh 5, 6, 7, edhe çdo gjë në trup është okay. E rikuperon Allahu çdo gjë e kthen në formën e vet. Ndërsa cezariania është vetëm kur rrezikohet jeta e nonës, jeta e foshës e tjera. Po kështu kot me shkruaj fut cezariane që mos më vujt, kjo nuk është e këshilluar. Po që të bësh edhe si thon këta, që je pa fe, pse do më bëj cezariane, kjo s'ka lidhje. Kështu që ata ti fusin nga i taslall të gjithë, e mos të nxjerrin njerëzit për feje kot. Je pa fe, thon këta. Që s'ka kush e arreston. Se po shkon kundër vullnetit të Zotit këta, zëdhënësit e Zotit në tokë, vasalët e Zotit. A mundesh me më tregu ndonjë emër vajze? Po si jore? Jo një, po të tregoj sa të dush. Asja, Aksa, Fatime, Khadijhe, Aisha, Esma, Leila. Një, të japim 7 direkt. Jam shtatzën dhe akoma nuk e dim se çfarë gjinie ka bebi. Allah e rujt bebin edhe ty. Po burri më thot, nëse është djalë do t'i vej emrin e babës vet që ka ndruar jetë. Në mirë po, unë e kam siklet me i thirr fëmis tem me emrin e të vdekurve. Tas lall, një tas lall me pak krip, fare, jo shumë. Çfarë lidhje ka kjo punë? Nuk ka gjë më të mirë se sa rigjenerimi i emrave të prindërve. Nuk ka gjë më të bukur dhe më të mirë, sidomos kur emrat e prindërve kanë qenë emra tamam. Kështu që mos u streso kot, interesohu për shëndetin e bebit, mos u merr me atë punë. Mos u merr me atë punë. Te familja ime shpesh po më thonë pse po lexon Kur'an, sepse ngarkohesh, se nuk po bën atë që thot Kur'ani. Vazhdo të lexo Kur'an se je në rregull. A mund ta fal në shtëpi sabahun me pijama? Unë nuk e shoh normale këtë punë. Nuk e shoh edukat me Zotin e gjithësisë që të falësh me pijama. Lejohet, në Islam dhe namazi është i saktë, por nuk e shoh normale. A mund ta lexojmë Kur'anin në gjuhën shqipe pa abdes? Po. Kemi njëri të prekur me xhin. Si t'ja bëjmë? Çojnë kë hoxhallarët që janë të besueshëm dhe që janë, si më thon, specialistë të fushës, jo tek ato hoxhallarët që ta shënisin. Edhe t'jep atë librin e fikut. Isha në xhami me djalin, çka do më thonë kur hoxha fali Bajramin këndoi disa vargje kuranore, por djalit syt po i lotojshin. Në atë moment nuk rike, i qetë, lëvizte shumë dhe mbëri shumë merak kjo gjë. Asgjë s'ka, stresit zero. Mos e maj menin aty, është në rregull, s'ka lidhje fare. A lejohet në fen ton dhurimi i organeve mbas vdekjes? Ka opinione të ndryshme, por më saktë është që lejohet. Përveç se nëse janë organe ripërtëritse, ato s'lejohen.
vjerria kanë nis shtëpinë dhe burrit I thojnë me pru pare për shtëpi. Por ata neve s'na kanë nimu kur kina pas nevojë. E tasht unë po foli, a kam gjuna? Po, ke gjuna. Ç'po duhet ty që bon burri? Pse hyn mes burrit dhe prindërve të tij? Ty s'po të mungon gjë, kështu që qepe o zënepe. A është diçka e keqe tek çunat që të kenë hemoroide dhe do të kesh për ç't keq smundja është ajo? Çoj ke doktorit ta qepi. Asi gjos ka lidhje ka kjo punë. Kapsliku, probleme kapsliku. Rregulloni kapslikun edhe s'ka më probleme hemoroidesh. Përderisa janë, ndiqni çfarë thot mjekësia për të dalë nga kjo lloj situate. Po nuk është shenjë keqe apo shenjë mirë, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. O, falë Allahu. Kur ju keni thënë dhikri I tregut, që ka të shpërblimi 1 milionsh, a vlen kjo dhe për supermarket? Apo vetëm treg? Treg quhet. Edhe kur futesh supermarket, dhe kur futesh market, treg quhet, pazar quhet, kështu që je në rregull. Bëja dhe merr 1 milion sevape. Dhe fshije 1 milion gjunahe. A duhet t'ja ngrejmë zërin bashkëshortit kur na bën padrejtësi, apo të heshtim dhe durojmë? Kur bën padrejtësi, lejohet që t'ja ngresh zonën. Thush stop, ndalu beg se ka hendek. Nëse bën padrejtësi, po hajde ndaje këtë punë. Kush e ndan këtë punë se po të bën padrejtësi? Po ka metoda më të mirë. Ka metoda të buta, ka metoda më interesante me këshilla, me gjona. Pse duhet ke ngritja e zërit? Po e rëndësishme nëse të bën padrejtësi lejohet, s'ka asnjë problem. Ka ndodhur kjo në kohën e sahabëve, historia e Omerit radiallahu anhu. Historia e Omerit, shkon një ditë Omeri në shtëpi radiallahu anhu, edhe I ngren gruaja zonën. Omerit. Edhe Omeri e ke parasysh e mori flaka. I tha, shisa e zgjut gruaja e Omerit radiallahu anha. I tha, a je më I mirë se pejgamberi alayhis salam? A je më I mirë se pejgamberi alayhis salam? Ta. Pse tha? Po më ka thonë Hafsa, goca, që ja ngrenë zonën nga njëherë pejgamberit alayhis salam. Kështu që nësi në as pejgamberi ose Omeri, kështu që ngreja në herë, po pa të pru forse. Jam mbuluar dhe burri më thot përse unë mbulove, se duhet të më pyesje mua, se unë kam turp të ri me ty dhe të qoj të nëna ime, se ka turp ajo kur shkon të mbuluar tek shtëpia e saj. I ditën tha më mirë të kisha I gru kurv se sa një femër si ti. Të mbuluar. Se ty as nëna ime s'të don e as unë s'të dua, se kam turp të dal me ty me shami. Pasha Allah unë ma lexo të pyeti përgjigje, se nuk di çfarë t'i them e çfarë të bëj. Ty mjafton që të don Allahu, mjafton që me besim dhe me fen janë rregull, mjafton që ti ndihesh mirë me shamin që ke vendos. Ndërsa nona e këtij nuk është as profete, as pejgambere, por është një xhahile që se ka shoqen në univers, që urren nusën me shami. Po edhe ky që ka I xhahil, ignorant, që se ka shokun ndoshta në gjithë sistemin tonë diellor, që thot më mirë të kisha I gru kurv se sa të kisha I gru të mbuluar dhe me shami. Ky vetëm njeri nuk është. Po ti bëj sabër, bëj durim, se inshallah një ditë do të bëhet edhe ky njeri si të gjithë njerëzit e tjerë, do I vi mendja dhe këtij.
Po ky nuk është për momentin, nuk futet tek kategoria e njerëzve. Akoma është tek poshtë njerëzve, akoma është tek poshtë njerëzve që flet në këtë gjuhë. Kam njohur një djalë dhe jemi njohur me të dhe kemi krijuar raporte të mira dhe mirëkuptim. Kur I kam treguar prindërve të mi, ata nuk kanë pranuar këtë lidhje dhe kanë shkuar tek një hoxh, I cili pa I njohur fare djalin nuk ka thënë që nuk kombinojnë me njëri tjetrin dhe se hoxha ka bërë istihare duke kërkuar emrat tona dhe emrat e prindërve tonë për të parë nëse ne shkojmë dhe kombinohemi apo jo. Prindrit e mi kanë besuar mendimet të këtij hoxhe dhe duke u basuar në mendimin e tij, kanë thënë që s'duam të takojmë djalin. E para gjë duhet arrestu ky hoxha urgjentisht, duhet denoncu dhe duhet arrestu. Se ky është abuzues me fenë e Zotit. Kush qera ky që fal ka istihare, a përshtatet Zelihaja me Kamberin. Edhe ky tani fal istihare dhe I del këtij tak, edhe e dan hoxha. Ky vetëm hoxh nuk është. Ky tipi gjithçka mund të jetë përveç hoxhës. Ose do të jetë nga ato devijuarit që flasin me alo. Alo, shkojnë këto apo nuk shkojnë? Mund të jetë nga këto fallcot, nga këto sektet e humbura që falin istihare dhe I del lëndër atij. I thash I herë njënit për këtyne, I thash ku e kupto shejhu juj që ju jeni fut tamam dhe jeni pranu në tarikat apo jo. A shejhu ta fal 2 rekat namaz istihare për emrat e gjithë secilit prej nesh. Dhe arras gjumit, dhe I vjen shejhut në gjumë, filani. Ky I shkreti që po fliçim ne me të, ky muhabet ka qysh 98-ën, 97-ën, 98-ën. Ky I shkreti që po fliçim tani, ky që po tregojte se si funksionon struktura e pranimit në organizat, ky I shkreti kishte 6-7 vjet që si dilte emri. Shto namazën e natës ky I shkreti, shto agjërimin. Ishte bo kështu për agjërimit. Si dilte emri ishte në listë. Tento ky I shkreti me rrugullu, me përmirësu. Hiç, s'ka dal. Filoni, hiç. Kështu që gjëja e parë që duhet bërë një situatë tillë, duhet arrestu ky hoxha. Pastaj duhen arrestu këta prindrit që ngjojnë këtë hoxhën. E rëndësishme është që këtë video tregoja prindërve dhe thuaj që ka thonë hoxha Ahmedi, ky hoxha duhet arrestu urgjentisht. Edhe mos ngjoni hoxhallar të tillë, uluni me djalin, nëse djali është king, pra me kuptimin I edukuar, I sjellshëm, ka fenë dhe besimin, mos ose refuzoni çunin e huaj, edhe u trashëgoft çifti. Le të shërbej ky si mësim për të tjerët që I marrin gjërat shablon dhe të shërbej si mësim për ata hoxhallar që abuzojnë dhe domethënë çfarë të them unë, domethënë poshtrojnë njerëzit me ignorancën e tyre dhe paditurinë e tyre, po këta janë më ignorantë se sa njerëzit. Sepse këta vetëm burgu I rregullon. Pasha Zotin, kisha gjë në dorë, 3 vjet e kisha fut në burg, pasha Allahun. Të mësoj të Kur'anin për mençën të paktën, të bëj të hafiz Kur'anin. Xhahili.